Gjykatën themelore në Prishtinë u mbajt sot seanca e shpuntorëve të radio-televizionit të Prishtinës. Ata kërkuan lirimin e pronave të RTP-s, pagimin e ishpuntorve dhe punësim të një pjesë të atyre që kanë betur të papun. U shprehen shumë të indignuar për zvarritjen 17 vjeçare të kësaj lënde. Ilmi Kastrati, drejtori i përgjithshëm ekzekutiv i RTP-s, theksoi se në këtë seancë u kërkuan disa dokumenta nga AKP-ja, por theksoi se ky institucion nuk i ka mbrojtur interesat e tyre. Ne i kemi mbrojt pronat, thonë, kemi pas një komision ad hoc, i cili ka qenë për mbrojtjen e pronave të Radio Televizion Prishtinës. Dhe, kur kem tentu ne t'i lirojmë pronat tona, ata na kanë pengu. Ose na jena pronore, thash, me ligjit kaq-kaq. Ndërsa, ne jemi të regjistruar si ndërmarrje shoqërore publike e informimit në UNMIK në vitin 2000. Dhe në 2001 kemi ngrit pa di, domethënë, ndaj uzurpatorëve. Përvetësuesi ligjor Besim Osmani theksoi se kjo seancë ka qenë përgatitore, pasi rasti është kthyer në rigjykim nga Gjykata e Apelit në Prishtinë. Ne normalisht pas autorizimit përfaqësim përfaqësojmë padisë në këtë rast të televizionit Prishtinës, në një rast të natyrës civile kundër atë televizionit të Kosovës. Normalisht që kjo seancë përgatitore e njëjtë ushtyme që ndonjë ne si përfaqësues të padisë nuk e kemi pas të tashkë së lëndës, ne presim që gjykata dhe dëmë dhe jenë të nadërzëshkë së lëndës, ashtu që të përgatitme për seancën e radhës. Lërsa Shaban Baksi, ish punëtori i RTP-s që nga vitin 1975, deri në mbylljen e ti, theksoj rëndësin e këti mediumi për përqimin informacionit, kulturës dhe qështjes komtare. Në vitin 1990, me 5 korrik, do thotë Radio Televizioni i Prishtinës është uzurpue nga ish Jugoslavia, nga ish Serbia, të cilët me dhunë në largun nga zyret, nga vendet e punës, nga objektet tona. Ata u shprehen të kënaqur nga kjo seancë gjyqësore dhe theksuan se është vetëm fillimi në luftën e tyre të gjatë për të fituar të drejtat legjitime.